E keni menduar ndonjëherë se çfarë eksaktësisht është astrologjia? Qenjet njerëzore gjithmonë kanë patur nevojë për ndihmë në vendimet e rëndësishme që marrin në jetën e tyre dhe për të fituar vetbesim. Shumë qytetrime bazonin besimin e tyre për të ardhmen te shpirtrat e më të vjetërve. Por më pas, me sa duket këto qytetrime të vjetra zhvilluan njëkohësisht edhe sisteme shkencore për të parashikuar të ardhmen. Shkenca e astrologjisë ka ndryshuar në shekuj, por vazhdon të mbetet një pikë referimi për shumë njerëz, duke ndikuar në mënyrën se si ata e zhvillojnë përditshmërinë e tyre. Shumë historianë mendojnë se qytetrime të ndryshme të lashta, përfshirë këtu majat dhe kinezët, zhvilluan sisteme parashikimi astrologjike të pavarura nga njëra tjetra, dhe secili prej këtyre sistemeve përdorin yjet dhe planetet për të parashikuar të ardhmen dhe për të ndihmuar njerëzit që të fitojnë vetbesim. Astrologjia e përdorur sot rrjedh nga sistemi astrologjik grek, që u zhvillua rreth shekullit të 4 duke shkrirë koncepte nga shkencëtar babilonas dhe egjiptian. Dhe ky sistem luante një rol të rëndësishëm në histori, në politikë, në luftra, në shkencë e të tjerë. Edhe pse zhvillimi i shkencës është gjithnjë e më i madh, njerëzit gjithmonë kthejnë syt nga yjet kur kanë nevojë për ndihmë. Edhe pse ka shumë lloje astrologjie, njerëzit sot kur mendojnë për astrologjinë, i referohen sistemit astrologjik grek, duke qenë se është sistemi më dominues në ditët e sotme. Megjithatë, disa prej astrologëve përdorin për parashikimet e tyre sisteme të tjera të zhvilluara nga të tjera qytetrime. Këto sisteme përfshin astrologjinë hindu, e cila është e bazuar në shkrimet e Vedanga Jyotisha, astrologjinë kineze, e cila është e bazuar në sistemin yin dhe yang, dhe astrologjinë tajlandeze që përdor për parashikimet kalendarin hënor tajlandez. Të gjitha këto sisteme kanë pikat e tyre të forta, por shumica e njerëzve i gjejnë veten tek sistemi modern grek i astrologjisë, i cili përdor 12 shenja zodiakale. Astrologjia është një lloj shkence e cila bashkon antikitetin dhe spiritualizmin me matematikën. Astrologët studiojnë për vite të tëra që të arrijnë të bëhen mjeshtra në këtë shkencë. Që të marrësh maksimumin e astrologjisë, njerëzit duhet të flasin me astrolog profesionist, që duhet të llogarisin numra kompleks dhe të arrijnë rezultate që të kenë kuptim në jetën e dikujt. Mirë se erdhe. Se i bërë si e shtëpis tani, nuk ka nevojë të të prezantojmë shumë, domethënë, i bërë shtëpis. Në fakt unë ndihem pjesë e kësaj gjëje, ja u thash herën që kaloi që unë jam ndier shumë mirë sa herë kam ardhur, ndiej një pozitivitet vërtet shumë të thellë dhe më bën që të ndihem lirshëm. Çuditërisht nuk kam asnjë lloj ankthi përveç se dëshirën për t'ju parë sa më shpejt dhe për të folur sa më shumë me ju. Ja, e shikon edhe pastaj më thoni mua pse do kaq shumë të. Ja sa e mirë është. Ja sa e mirë është. Duket se ta bën ty qefin, duket. Jo, kur mërzitem dhe ti e di, kur mërzitem nuk e fshe dot. Po, normal. Ke natyrën e tillë, ke natyrën dhe më besoj kam parë një moment të merrin edhe madje në transmetim live. Ashtu ë? Në një tjetër studio, domethënë edhe duke i komplet tjetër, ndërsa këtu shkëlqen. Po sepse unë kam edhe ju kishte dhënë një sqarim shumë të bukur në hyrje dhe kishte dhënë goxha informacion, e kam të pjesa dogmatike. Asnjë gjë nuk duhet marrë dogmatikisht dhe asnjë gjë nuk duhet marrë shablon. Është marrim atë pjesë që na bën për pozitivitetin ton, për organizimin ton, për agjendën ton. Nëse duam, nëse nuk duam, s'ka problem, nëse për sa kohë nuk na dëmton. Dhe çfarëdo lloj, sado e saktë jetë një gjë, nëse merret dogmatikisht, na dëmton. Kështu që për mua astrologjia, meqense e bëre hyrjen të tillë, qëndron do të ngelet gjithmonë një ndihmuese shumë e mirë në organizimin e agjendës son, të gjërave që ne dim. Asnjë gjë më shumë, asnjë gjë më pak se sa kaq. Duhet të them verë të mbar, meqense është muaji i parë i verës. Një verë plot dashuri, megjithëse kam bindjen që vera do t'i dedikohet në pjesës më të madhe punës. Pra të gjithë presim maratisje, të gjithë presim pushime, të gjithë presim gëzim. Nuk është do të mungojnë gëzimet, nuk do të mungojë kjo tendenca e flirteve verore, por detyrimet profesionale janë kaq të shumta ose qëllimi ose prioriteti i agjendës është kaq i fortë dhe këmbgulës te pjesa e punës, saqë pjesa tjetër do të marrë shumë pak nga agjenda jon. Dhe i tillë do të jetë qershori, nuk ka se si të ishte ndryshe,
me vëmendje të gjithëve pavarësisht shenjës që i përkasin, të profesionit e punat e ekonomia. Me pjesën e pushimeve, me pjesën e verës do të duhet të kënaqen me gjithë secili me aratisje shumë të vogla, me ato fundjavat. Dhe do të thosha këtë tendencë ta kemi parasysh pothuajse gjatë gjithë verës. Lumë që ata që do të kenë të planifikuar pushimet në gusht apo në shtator, sepse do të jenë ata që do t'i bëjnë në kohën më të mirë, me temperaturat më të mira dhe më të qetë edhe nga lajmet në të rësi ndërkombëtare. Kështu që nuk do të prishet Rrezia. Dua të të pyes diçka se jam e sigurt që e di kush do donte, domethënë të gjithë njerëzit do donin një parashikim nga Meri. Do çelën negociatat në fund qershorit apo jo? Do na vendosin çeljen e negociatave apo jo? Apo në një formë tjetër, tendenca është shumë pozitive, por gjithmonë o me përkufizim, o me kufizime, o me, domethënë, ka një kleçk aty që nuk plotësohet e tërë puzzle-i, por si tendencë është pozitive. Është pozitive. Ja ta shohim. Tani, unë do doja të futesh. Do shihemi prapë në fillim korriku të bashkë, kështu që do mund ta komentojmë se në fund të qershorit është vendimi, kështu që në fund të qershorit. Dua të ndalemi direkt tek shenjat e parashikimit, sepse po e shoh edhe minutazhin dua ta menaxhojmë sa më mirë jetë mundur. Kemi 15 minuta për t'i thënë që të gjitha, apo jo? Edhe pak më shumë. Edhe pak më shumë. Për ty pak më shumë. Të kërkojnë ndjes, jo se ti ke patur më shumë kohë, po këtë herë na u futën ca live-ra, siç ndodhi, nuk e di. Do ta rregullojmë. Patjetër. E menaxhojmë. Folëm për plastikën dhe për mua është një problem madhor që më trishton shumë, kështu që e shkurtoj kondimin pa merat. Ja një ambientaliste mirë. Patjetër. Është domosdoshmëri, është domosdoshmëri. Nuk ka fare me pjesën e filozofisë, është domosdoshmëri për ekzistencë. Fillojmë me shenjën e dashit, e cilët çfarë tjetër do të kishin prioritet? Përmirësimin e ekonomisë, çfarë tjetër, organizimin mirë të çështjeve profesionale. Ajo çfarë do t'i lehtësonte shumë gjatë muajit qershor nëse kanë për të mbyllur çështje, çfarë do lloj gjëje që është për të mbyllur, që nga çështjet studimore, që nga çështjet e nxënësve që japin provime, që nga çështjet ligjore, që nga çështjet bankare, duhet të jenë prioritet duke nisur nga dita e djeshme në fakt në agjendën e tyre. Pothuajse deri në datën 27 të qershorit e përditshmja e tyre do të ketë si tendencë këtë gjë, heqjen e detyrimeve të pashmangshme të verës, për të mos lënë asnjë gjë të varur për muajin korrik dhe për muajin gusht. Për sa i përket mënyrës se si do ndihen, në fakt do të jenë pak më të ngushtë në tolerancën ndaj të tjerëve. Atë që do të thosha është që këtë ndjesi do të duhet ta shmangin dhe do të duhet më shumë se kur të punojnë me veten për të toleruar njerëzit e familjes së tyre, sepse këtë tolerancë do ta kërkojnë në mbrapsht në korrik, kështu që për të pasur ndërgjegjen e pasur dhe për të qenë të drejtë me njerëzit e shtëpisë së tyre, do të duhet toleranca me ta, sado grindje që të kenë, të jetë në maksimum. Pozitive tjetër është kontakte interesante, ose biseda interesante, ose njofje, që do t'ju japim buzëqeshje, por gjithmonë flasim për atë planifikimet afat shkurtër apo afat gjatë të përmirësimit, apo të shtrimit sa më të sigurt të rrugës drejt suksesit, sepse në këtë 5 vjeçar nuk ka qenë tjetër për qëllim përveç se suksesi profesional. Vinë tek demat me qëllime të pastra, të qarta, me rrugë zgjidhje, ose në mënyrën se si do të funksionojnë në rrugën e zgjidhjes së problematikave që ata kanë, që ata njohin në çështjet praktike të tyre, ta kenë shumë të qartë në mendjen e tyre. Nuk do të ketë asnjë gjë që t'ja uprishë Rrezin apo që t'i nxjerrin nga agjenda e tyre. Një pjesë e mirë, për shumë arsye, do ta ndjen veten të privilegjuar dhe me fat nga data 13 qershor deri në datën 27 të qershorit. Dhe flas për datën 27 të qershorit, sepse në 27 të qershorit kthehet Marsi në të kundërt, kështu që do të duhet dhe për periudhën e parë të korrikut të merremi me shumë korrigjime nga gjërat që kemi neglizhuar nga 17 maj deri në 27 të qershorit. Tjetër interesante për pjesën e demave është që pjesa më e madhe, sidomos 10 ditë qendrës, ka në mendje blerje të rëndësishme. Nga dita e djeshme dhe deri në datën 13 do të fokusohen te kjo gjë, edhe pse kam bindjen që arritjen përfundimtare ose që arritjen e qëllimit do ta kenë me kalimin e Mërkurit te Gaforia dhe Venusit tek Luanët. Pra mbas datës 13 do të arrijnë të shijojnë atë për të cilin po punojnë apo që duan të arrijnë apo të kenë apo të pronësojnë, të vendosin pronësinë e tyre në këtë periudhë në të cilën ndodhemi.
Vim të binjakët, kanë diellin dhe mërkurin me vete, kush është si ata, në mënyrën se si planifikojnë dhe se si ndihen brenda vetes. Entuziazmi do të bëhet pjesë e përditshme së tyre, minimalisht deri në datën 13 për nga mënyra se si do ndihen, për nga agenda, për nga komunikimi, për nga kontaktet, dhe nëse një binjak ka një agendë të ngjeshur me kontakte sociale, është jashtëzakonisht shumë i lumtur, sepse ajo që e shkatron të përditshmen e tij është ngecja e mendimit dhe ngecja në rutinë apo në një rutinë të thatë dhe të zhveshur nga pjesa sociale e të përditshmes së tij. Kjo është ndjesi e parë. Ndjesi e dytë është që pjesa më e madhe do të bëjnë bisedime, edhe pse pak afatgjatë, por një pjesë e mirë e binjakëve do të bëjnë bisedime për çështje praktike dhe profesionale, të cilat në fakt formën që ata presin ose përmirësimin konkret do ta ndjejnë në 4 mujorshin e fundit dhe konkretisht me kalimin e planetit të fatit ballë për ballë tek shigjetarët në datën 10 të tetorit. Ndërkohë, në pjesën tjetër do të vazhdojnë me anullime të vockla, por shumë të vogla në pritshmëritë e tyre më saktë, jo konkretisht. Për shembull, kanë bizeduar që do të përmirësohet diçka ekonomikisht në mesin e muajit, por në fakt biseda është bërë për çështje për të filluar një punë ose për të projektuar diçka të ardhme, nuk është direkt pa filluar punën të marrësh problemin ekonomik. Dhe kjo mund t'i bëj pak nervoz, por shumë pak ditë, diku nga data 17 deri në datën 22-23 të qershorit. Me lëvizjet në të rësi i kanë gjërat shumë të mbara në këtë periudhë, kështu që për ata që kanë mundësira të planifikojnë dhe pushimen, përse jo. Të më falë në pak se jam e bukosur nga alergjit e kohës. Nuk je e vetmja të besoj për këtë. Vim tek gaforja. Të lodhur dhe me ndjesin e ngarkesave të brendshme është fillimi muajit deri në datën 13. Kjo lodhje vjen nga hiperkonsumimi të përditshmes apo nga një agjendë ngjeshur e tyre që ka filluar që në datën 17 të majit. Ndryshon totalisht dhe humori dhe mënyra se si ndihen në raport me veten mbas datës 13, me ardhjen e mërkurit duket sikur do të rikarikohen vetë bateritë e tyre dhe vrapi ose sprindi i të përditshmes do të rifillojë nga fillimi. Duket sikur atletet janë dashuruar me atletet si vjetë dhe se ndoshta dëgjohet keq. Jo, mirë. Pra, e kam thënë 2-3 herë si vjetë që do veshin atletet dhe do të vrapojnë pafundësisht në datën 13 përsëri, atletet në këmbë dhe do të vazhdojnë vrapin e tyre. Edhe pse këto ditë do të duket si sforco ta mendojnë për shkak të lodhjes. Ajo që është e sigurt është që pjesa e mesit të qershorit dhe deri në fund të 27 të qershorit, humori dhe profesioni do të ketë surpriza shumë pozitive për ta. Me pjesën që duhet të kenë kujdes është vetëm në pjesën e raporteve në çift, si në fillim të muajit, por ashtu dhe në fund të muajit, sidomos mbas datës 27 të qershorit deri në datën 3-4 të korrikut. Vim tek luanët, të cilët çfarë tjetër do të ishte impenjimi i kohës përveç se pjesës së ekonomisë, pjesës të buxhetit, pjesës së lekut. Ka një stres të brendshëm edhe pse për ata janë detyrime pagesash të cilat nuk i shmangin dot. Kanë filluar që ditën e dieshme dhe deri në datën 13 do të merren me këto pagesa në një formë apo në një formë tjetër, pavarësisht stresit, do t'ia dalin ban të plotësojnë detyrimet e tyre apo edhe qëllimet apo objektivat që ka vendosur vetes ekonomikisht. Atje ku do të duhet të fokusohet kujdesi i muajit është për tolerancën e tyre në ambientet profesionale. Mënyra se si do të sillen në ambientet profesionale do të ngjyrosi apo do të lë shijen përfundimtare të muajit qershor. Nëse kanë tolerancë dhe kontrollojnë nervozizmin, muaji do t'ju japë një ndjesi shumë të mirë dhe shumë të vlerësuar profesionalisht. Nëse jo, do duket sikur do të humbasin shumë nga vlerat e tyre. Kështu që duke qenë që ka që rëndësishëm dhe ata vlerësimin dhe shkëlqimin e duan maksimalisht, do të ishte mirë që të shmangin përplasjet apo nervozizmin pikërisht në punë. Vim të virgjëreshat të cilët në gjithë të periudhë, por mund të them që mund të jetë të vetmit në zodiak të cilët nuk do të kenë mundësi tjetër apo të momente që të largohen nga objektivi kryesor i kohës. Punë. Puna dhe leku ose për detyrimet profesionale dhe ekonomike, por që përsëri lidhen në drejtim të punës. Nuk ka problem. Mos e ke problem mund të bëjmë një pauzë, sepse sot na ke zëvendësuar ti zakonisht ne flasim këtu në program gjatë gjithë kohës, por kur jetin vetëm duam të dëgjoj. Vetëm duam të dëgjoj. Dhe unë e bëj me kënaqësinë më të madhe. Prandaj është pak e lodhshme. Ne nisim me një vështirësi goxha të ndjeshme në fundin e majit, duket sikur gjërat u dolën nga programi dhe në fillimet e qershorit kanë vendosur ose kanë pasur në plan ose kanë në plan akoma sepse vazhdon deri në datën 6 një firmosje për shpejtuar profesionale.
për të arritur ritmin dhe për të bërë kompensimin asaj çfarë ndodhi në fundin e majit, apo për të vështirësive që nxori profesionin në fundin e majit, do të duhet të vrapojnë shumë dhe nuk do të kenë mundësira as për aratisje të vogla, nëse këtë kompensim duhen ta bëjnë shpejt. Megjithatë, firmosja e bërë apo që do të ndodhi deri në datën 6 të qershorit, do të japë mundësinë për jo vetëm rikuperim, por edhe vlerësim maksimal. Mos të harrojnë që në datën 10 të korrikut u kthehet planeti i fatit në të drejtë në një pozicion shumë të favorshëm për pjesën e ekonomisë së tyre, sepse e kanë në familjen e tretë, që lidhet pikërisht me përmirësimin e ekonomisë së tyre. Kështu që streset ti kontrollojnë, të rrisin produktivitetin dhe sa më pak me ankthe të jenë, apo duke harxuar kohë, duke menduar zgjidhjen e problemeve, aq më shumë vonohet. Kështu që përpiqen që të fokusohen praktikisht, të zhvishen nga stresi me qëllim që t'i marrin më të mirën. Vim të peshorja, muaj më i mirë i verës i vitit për peshore të paktën deri tani, për sa i përket mënyrës është muaj vërtet më i mirë, se kanë pasur një vit me shumë strese dhe me shumë ankthe për shkak të mos menaxhimit të mirë të 2017-s, në të cilën pjesa më e madhe, sidomos 10 ditë që qendrës ka marrë iniciativa përtej asaj që mund të mbanin, dhe kjo ka bërë që barrat u ketë rënë rënd, apo vështirësitë në të cilën të jenë futur, të jenë më të mëdha se ç'mund të kishin planifikuar, nga entuziazmi që kanë ndjer pothuajse të gjithë në pjesën më të madhe të 2017-s. Atë kompensim ose atë barë i është dashur që ta balancojnë si vjet, të paktën deri në fundin e majit. Këtë muaj është muaj i parë që do të ndihen të lehtësuar, më social sekur dhe me nevojën dhe mundësinë për t'u argëtuar totalisht në pjesën e shpirtit, në pjesën e shoqërisë, në pjesën sociale, në pjesën e lëvizjes, apo pse jo, të gjejnë dhe suport dhe mbështetje pikërisht tek kjo anë e jetës, tek ky drejtim i jetës, te pjesa sociale e tyre dhe shoqërore. Por jo mbrapa nuk ka për të shkuar dhe pjesa e jetës personale, sidomos mbas datës 19 të qershorit, ku do t'u japim mundësinë edhe për të ndjerë jo vetëm të vlerësuar, por edhe shumë mirë apo shumë entuziast në pjesën erotike të tyre. Ngelet problematikat e punës dhe problematikat e ekonomisë, megjithatë kam bindjen që do të vendosen në një formë apo në një formë tjetër, ose në një shtyrje në kohë për të pritur shtatorin për zgjidhjen përfundimtare të tyre, ose në hapa të vogla, apo për të rregulluar zgjidhjen me këste, ndoshta dëgjohet edhe kjo keq, por me avash derisa të arrijnë në zgjidhjen përfundimtare. Kjo kësteve është më kuptueshme për njerëzit, besa mua. Ska njerë po pra, që të mos e kuptoj këstin, kështu që figurativisht. Ka krefat e cilat vështirësia e kohës qëndron në nervozizmin që ndjen në raportet në çift. Kështu që këtë do të duhet ta menaxhojnë dhe ta shmangen, ndërsa përmirësimi apo mirësia e kohës është e puna. Çfarë tjetër do të bëni me planetin e fatit me vete, edhe pse është në të kundërt dhe në datën 10 të korrikut, kanë pasur firmoset e tyre, kanë pasur një mbyllje shumë të mirë të majit, kështu që gjë që i ka futur në një agjendë të ngjeshur profesionale. Sido që të jetë mënyra se si e mendojnë verën, në çfarëdo lloj kërkesash personale apo objektiva personale që mund të kenë, nga më të voglat deri tek më të mëdhajat, duhet të fokusohen te pjesa e punës. Ndërsa për sa i përket çimit të verës, që është një domosdoshmëri për ta sepse kanë dalë nga një periudhë e shumë e stërgjatur, që në 2014 të vështirë profesionalisht, do të duhet të kënaqen me aratisje të vogla vetëm në fundin e javës. Por duke nisur nga data 13 e qershorit, këto lëvizje ndoshta mund t'i bëjnë edhe pak më shpesh, por jo shumë ditë bashkë. Pra një ditë sot, një ditë mbas 3-4 ditësh, pra mos të mund të shkëputen nga programi dhe mos të largojnë vëmendjen, sepse është humbje kohe. Vim tek shigjetarët, të cilët do të duhet ta kenë nisur muajin me kujdes në lëvizjet e tyre konkrete. Të paktën deri dje në orën 4 të mbasdites kanë pasur vështirësi konkrete ose rrezikshmëri konkrete në lëvizjet fizike të tyre, kështu që nëse i kanë shmangur, nga dita e sotme t'i buzëqeshin fuqishëm vetes së vet, për mënyrën se sa të vlerësuar do të ndihen në ambientet e tyre profesionale, për tolerancën që nuk është karakteristike e tyre, që do të jetë shumë e fortë e tyre ndaj të tjerëve, apo një formë indiferentizmi i bukur, në kuptimin më të bukur të fjalës, dhe njëkohësisht edhe për produktivitetin apo entuziazmin që ata ndjejnë. I shkon shumë shigjetarëve Bashkimi Dielli me Mërkuri nga pozicioni binjakëve, gjë që do t'i bëjë që dhe mënyra se si do të bëjnë këmbimet konkrete, ekonomike apo profesionale, do t'jetë në më të thjeshtën e mundshme. Edhe në fund të muajit, me kalimin e Marsit përsëri në të kundërt, me lëvizjet do të duhet të jenë të kujdesshëm, sidomos për ata nga shigjetarët që nuk janë të pakët që merren me sporte ekstreme. Data 27 qershor deri në datën 10 të korrikut do t'i gjej pak larg këtyre sporteve të formave shumë ekstreme. Vim të bricjapët.
Nuk u mjaftojnë lekët. E kujt i mjaftojnë lekët? Ky është rezultati tyre i përditshëm, ky është bilanci tyre i përditshëm, dhe kjo është edhe çështja të cilët i ka lodhur tmerrsi shumë dhe i ka stresuar ata në të gjitha format, pavarësisht potencialit apo formës me të cilën i prodhojnë lekët e tyre. Që nga ai që është në pjesën e administratës apo në punë shteti, deri tek ai që ka bizneset e veta, që përicjapët nuk janë të pakët, janë të shumtë ata që kanë pavarësi në prodhimtarinë e tyre të lekëve, pavarësi profesionale. Në këtë periudhë, në fakt gjatë 2018-s, çështja e ekonomisë ka qenë kryefjala. Kjo në fakt me planetin e fatit tek akrepat do të priset gjithkush që të ishin disi të favorizuar për vështirësinë e tyre ose për të rritur ato për shkallëzuar vështirësitë e tyre, kanë Saturnin në të kundërt dhe kanë dhe Plutonin në të kundërt aty dhe boll kishin edhe Marsin 2 muaj rresht, gjë që i ka bërë që të jenë të lodhur, të ezauruar dhe të jenë të ezauruar në një formë të tillë që s'kan as fuqi as të debatojnë dhe as të kundërshtojnë. Edhe pse në mesin e javës që vjen do të fillojnë që të jenë pak tendencios në raportet në çift apo të përpiqen të tregojnë vlerat e tyre pikërisht në ambientet profesionale. U dëgjua pak e vështirë, por në fakt vëmendja, pavarësisht se nuk u mjafton pjesa e lekëve, nuk do të dali problematik, nuk do të dali diçka që mund të kërkojë më shumë se çka kanë planifikuar për asnjë gjë jashtë programit ekonomikisht. Kështu që të ulin atë pjesën e ankthit me ekonominë, ta mendojnë më pak dhe të fokusohen në çështjet më të rëndësishme të familjes për bricjapët, siç mund të jenë gjëra shëndeti të njerëzve që rrethojnë, apo mund të jenë problematika që mund të kenë njerëzit që i rrethojnë në ambientet e tyre familjare. Do të ishte mirë të dilshin pak nga vetja dhe të merreshin me të tjerët. Kjo do t'i kthjellonte jashtëzakonisht shumë. Ndërsa për sa i përket pjesës së profesionit të tyre, do të futet më shpejt se çfarë presin në mes të korrikut dhe deri në fund të vitit do kenë gjetur një mënyrë të funksionuarit dhe disa, sidomos 10 ditësin e qendrës do t'i gjejmë me vendime të rëndësishme në shtator. Vim tek ujorët, të cilët kanë Marsin në të drejtë, entuziasm, energjik, nga ndonjëherë do ta teprojnë me këtë energjinë duke bërë edhe gabime të cilat do t'i paguajnë mbas datës 27 të qershorit, dhe nëse shmangin këtë, nuk kam çfarë them tjetër përveç se t'i gëzohen të përditshmes së tyre, vlerës së tyre, mënyrës se si ndihen në raportet personale, por njëkohësisht edhe mbylljes së shumë çështjeve të rëndësishme, sidomos fizike apo shëndetësore, që kanë pasur të mbartura jo kaq të vetes, po të njerëzve që rrethojnë deri në fund të qershorit, deri në 27 të qershorit. Vim tek peshqit, jeta personale është qëllimi kryesor, humori mirë dhe njëkohësisht për të shijuar një të përditshme me shumë ngjyra dhe shumë verore. Dhe ata që nuk janë në një raportet në çift, dhe ata që nuk e kanë ndërtuar familjen, e kanë të gjithë mundësinë që gjatë muajit qershor të merren dhe të zgjidhin apo pse jo të ndihen të rrethuar nga njerëz me të cilin mund të marrin dhe të japin emocione jashtëzakonisht shumë pozitive. Me pjesën e lekut është e paqëndrueshme, por rrjedh pa ndaluar, pra as do të mbarojnë, ndërsa përsa i përket kujdesit të muajit, vazhdon të qëndrojë shëndeti dhe në ditët e para të qershorit, por edhe mbas datës 27 të qershorit. Edhe një, ndancentën e gjithë secili prej nesh deri në fund të korrikut, do të ishte mirë të planifikoheshin pushime afatshkurtër, afatgjatat në gusht dhe në shtator. E kuptova. Edhe temperaturat janë... Po, me sa kuptova unë nga gjithë kjo, ujori mu duk më mirë si muaj. Edhe peshorja, që kishte muaj peshorja. Që do ta gëzoj më shumë, por është për humorit. Gjithë secili, të pothuajse të gjithë shenjat e zodiakut janë të përqendruar te puna. Pavarësisht se lajmet në përbot nuk është se do të jenë fort mira edhe në qershor dhe në korrik, por duket se kur jemi lodhur apo sikur nuk ja kemi Terezin dhe gjithë secili fokusohet në atë të përditshme në vet. Gjë që është tamam te sofra vet. Okej. Edhe ne duhet të fokusohemi te ajo sofra jonë. Te sofra jote sot. Meri, faleminderit shumë që ishe sot në program. Kënaqësi e madhe të kemë. Të lodhëm pak me ritmin, me shpejtësinë, por shumë faleminderit. Jo, më lodhëm të allergjit. Na lodhën të tërë, aman të jemi gjithë bukosur, nuk e di domethënë ç'po ndodh me gjithë ata që janë shtuar këto vitet e fundit të allergjisë, se dikur nuk na kapnin kaq shumë. Megjithatë, faleminderit shumë. Flori më i ngarkuar. Kam përshtypjen ndotja më e madhe se jemi edhe në ditën botërore të mjedisit, kështu që le ta theksojmë edhe një herë. Përshëndesim Merin me gjitha rrezet e saj, qoftë në pamje, qoftë edhe në shpirt, dhe rikthehemi vetëm pas pak duke kaluar në publicitet.